Mire. Ta për drejnë se ke qitë, se ke qitë atë të ashtë s'po heqka? O njëri, u kjetu e di ke bo viral njëri. Viral njëri. Ti, për shumë 600,000 vete kam po njëri, a ka njës me shumë e portuale, me se në krejt njëri për ti. Kesa? Jo, mërë njëri, ti për shumë t'ka vez, a beden, tu ashtë pja njësi njërzit, me që ato që ke bo ti, po më nërën me timi tu t'u, a beden, po më nërën shumë e bo si kur ti njëri. Pa ja me heqe, heqe, me vlad, dishe... Kej TikToku dhe zo njëri, ekstra njës, bide tu ashtë njëri, ja ka njës me dype edhe në përkomenit, a beden, dy që ka me bo me shkumë. Tash, op njëri, edhe këna me bo nga du shkum, edhe këna me janis ty me të ndrejsh dyqysh, edhe këna me bo edhe një video tjetër njëri, edhe këna me bo ekstrem vrall, op njëri, op njëri. Mos bërë një gore për vlad, shkoj heq ma video nëse po t'jep para, po t'jep diçka. O njëri, thangë shumë për pare, më në shumë mjekë që nësë dona, ma atë video nuk më në shumë mjekë që se ja janis me qitë edhe po që tjera njëri. Këta dhe në te për najsë bo. Ti po najsëri, okej? Bëje gati shkumën, për bëjna gati edhe videon tjetër, edhe për janisë apet me bo, okej? Be vlad, prit me dreqe, e po... Okej, njëri... Po pëta me shku prit të jelë... Oj, harres! Haj me det, haj që i huru, bo... O shiv! A pëshin? E, kam morë njerës, tash po bëjnë që ky. Op. A po më njefë kush jam? Hajde për shiv, hajde, hajde, u lështë. Rap, rap. Ollë pak sa s'po të shopi dillit. A më nësh me jek disur shatë veda? Po, jam duhe ndreq kijen. A ndreq kija? Po. Po në me ndreq? Ja, ja. Pse po thu po be? Qa e në ato kabla aty? Qa e ki qita ato kabla aty që i ke s'ka? I kom shgatë për me mush telefonin e punës. Në kjerë me mush kabla? Po, po duhe me zbulu për të shka. Qërve me zbulu ki më bërsh sa dush aty pse po dënë me kabla? Të mbush se e kom duhe telefonin të më privat që e kom. A, ti po do këtë atë punës me ngjita? Po, ma ma gjegi. Ma gjegi akumulatori, ma gjegi kejtë. Telefonin a? Po, po atë punës. Ma me zhivë se kena kontakte aty, klientave kena një qëncena aty, po një me e Diego a? A, unë i kom pas dy numra aty, po më hopën, u gjegë. Hajde, hajde, shko, a më në shetë vedo me hek, dishush për teja pushim për ka, për... Pin TikTok a? Po dhe? Jo, ve ku mund me hek, s'mon me, po ishe bo amare, ke kejt do njajve, po të këshëshin. Ku a? Po boshin syne digini, naze ati, për martes, naze ati. Po dhe kështë që këtu, a? Rek, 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 rek. Unë e s'vuj me hek ato, vëtë. A si që ta? Ja, s'hek. Po në me, a hi që ta vishë pëthujnë ata? Ja, ja, unë e s'vuj me hek ato. Kërkur s'më ne hek, mo, a? Unë e ja. Qete, qete, kaj, kaj, qete. Qështu, qete. Ta kënëve një koj. Kënë, ma. Rrugës me guroj nal, une kur kaloje. Hajde për ec, ec, ec boja për gjujt, rrugës me gur. Hika tje. Hajde ec. Hajde gjoja, fi. Ec atje. Dreshi kryta hon. Hajt me dhe që se kur së vërë më buhur. Që ndërruj kërë beshti, ndërruj. Shumë në ajë se ka po, ha? Atë bëjëllon e... Atë që në shpërbujnë allë ata... Ja, këtë hezë në të mamë. Që e me mundu, po. Më në me përbu njëri, a më këti ka dhe izma shumë. Gjiron.